ministra, media, po pyetja ime motivuat nga fakti se kur Kosova e pavarur për aq si një formulë rrezikshme për atë që na mante të okupuar, për shkak se u përkrah dhe nga perëndimi dhe gjithë atëre gjithë rrjeti agjenturor. Armik, e realizuan atë që për mes flamurit Shqipërisë, sepse kjo ishte pika ju në dobt, u hodhen në kundërshtim të flamurit të Kosovës. Pikërisht të zgjodhen pikërisht të sepse ishte pika ju në dobt, nga se identifikuat vetë historia ju në si kom, si rukëtim politik, si sakrificë që kemi bërë për pat flamur. Kjo arsye, pastaj kjo një teren përshtatshëm, për ta sfiduar flamurin identitetit tonë shtetëror kosovar përmes flamurit kombëtar shqiptar. Me po të njëjtën formulë, po luhet edhe me serbët dhe komunitete të tjera në vendin tonë. Prandaj duhet të them se askush dhe askujt nuk jam mohon të drejtën në flamur kombëtar. Na kemi luftuar dhe më shliru me të, mirë po edhe flamurin me cilin ka luftuar George Washingtoni sot është në muze. Pra ishte një kohë dhe rrethon tjetër, tani është një realitet i ri. Flamuri i Kosovës është i qytetarëve të Kosovës. Prandaj, unë kam një pyetje se sa janë marrë masa për respektimin e simboleve shtetërore në institucionet qeverise të drejtësisë, agjencione shtetërore, institucionet e arsimit në komuna dhe vetë në institucionet e pushtetit lokal, pra edhe pyetjen edhe me i tregu edhe ministres se kjo mos respektimi i simboleve shtetërore me automatizëm tregon mos respekt ndaj shtetit dhe kjo e ve në veprim. Prokurorin do të duhet ta vënte në veprim sepse mos respektimin e kemi në institucione, ekspozita flamurish dhe simbole që kemi në për institucione, për jashtë zyrën e presidentit dhe të kryeministit që duhet mi përgëzu për respektimin që i bën këti simbolit shtetit. Prandaj edhe kërkesa edhe pyetja ime ka qenë adresuar Ministrisë së Drejtësisë për mos zbatimin e këti ligjë dhe mos veprim prokurorit në këtë drejtim. Se për ndryshe, kur dje puna me arrestu polici, du të më ndohë diçka krejt tjetër. Gjatë levizjeve tona si deputet jemi përball me situata, me ankimime, me paraqitje probleme të ndryshme në zonat të ndryshme. Ajo që më ka shqetësuar shumë ka qenë gjendja e shkollave në për zonat rurale. Jo vetëm në aspektin infrastrukturës, sepse kjo është çështje edhe të mirëmbajtjes së tyre, por në aspektin e kuadrit, e përfaqësimit arsimor, e personave që japin mësim dhe e standardit në cilin mohat mësimi në për këto shkolla. Një çështje tjetër që më ka shqetësuar është çështja e kurrikulave në lëndën e historisë me theks. Une duhet të them një frazë se thotë një popull që nuk është patriot, nuk ka asë përfasim dinitoz. Kjo për reflekton si rezultatin një sistemi arsimor dekadent edhe në gjithë përfasimin ton institucional dhe shtetëror. A keni menduar në ndryshimin e plan programeve të mësimit të historisë që endë mësuar në ato të kohës së komunizmit? Nëse i shifni librat e fëmijëve, besoj se gjithë përballeni me këto se gjithë jeni prind. Në kontest saj, a keni ndonjë plan dhe kur do ndryshoni kurrikulat? Mos na flisni për abetarën kombëtare se kemi pasë ka iniciativë, por ça kompaune, një shtyp shkruan, i mbledh 2-3 tituj akademik atje, i futë shkruaj një libër dhe ai e shet atë libër si libër mësimor. Mbledhën 2-3 tjerë dhe shkruaj një, pra asnjëra s'ka harmonizim me politikat tona nacionale rreth arsimit me theks në lëndën e historisë ku vendosen vlerat dhe mbrojnë vlerat tona nacionale dhe historike. A ka ndonjë plan dhe kur do të fillohet ndryshimi këtyre kurrikulave? Pyetja ime konsistente në situatën e shkollave në zonat rurale, në kuadrat dhe në mësim mbajtjen, në zavendësimet, në mbajtjen, unë kam pa situatë ku një mësus manë në katër nivellet, parën dhe në katër mësim, e kjo është një absurditet të lojtë vetë që ndodhë në për shkollat tona pikërisht në zonat rurale, ku edhe inspektimet edhe kontrolat në shtenë matë dopta. Kurse sa i përket kurrikulave të lëndës e historisë me theks, unë kam fëmi dhe unë kam pa në historinë e tyre, nga titu e akademikë,
të mpaguar nga do agjencioni X, ku thuhet se dy ndeslavë erdhën në shekullin e 4 në territorin e Kosovës dhe Maqedonisë së Shqipërisë së sotme. Pra, na kemi jim ka bëjmë një dëm të madh në të vërtetën historike në formimin e të rive tonë dhe vetë popullit tonë dhe vetë disë sonë kontare. Shqetësimi është ma thellë se sa këto politikat e ndërtimit librav që e kom marrë vërë se që shkojnë për me shtypshkronjav ose tazomat e në edukatë.